Të mërkurën betën pengi një vota, ndaj nuk u votua rishikimi i buxhetit për vitin 2017. E një ditë më pas, partitë në pushtet bën 61 votat e kërkuara për të miratuar leximin e parë të rishikimit të vlerës së kuletës shtetërore. Këtu nuk pati as vot kundër apo abstenim. Vetëvendosja LDK nuk votuan fare. Ndërkësh nga Alianca për Armërinë e Kosovës u propozua që të shmangen afartet procedurale dhe të bëhet brenda ditës leximi i dytë. Të bëhet në seancë plenare me 31/10/2017 ora 10. Por me këtë nuk pajtoheshin nga vetëvendosje. Ju sa po i qu duar tuja për mi avdhon 6 milion grupeve kriminale të cilët e kanë dëmtu Republikën e Kosovës dhe shumë afera tjera korruptive. Edhe Lidha Demokratike doli kundër idesë se të bëhet shpejt leximi i dytë i rishikimit të buxhetit. Ne nuk e përkrahim kërkesën e grupit parlamentar të AK-s për procedurat e përshpejtuara për këtë rishikim të buxhetit. Kur erdhë rradha te votimi i mocionit procedural, u bë pak rrëmuj se si të votohet në mënyrë elektronike apo me ngritje dore. Deputeti Daud Haradina ju kujdes që kësaj t'i jap një shpjegim. Edhe unë nuk jam këtu teknik i teknologjisë, po veç me e prek, po jo. Kështu që qëllën du shkretar, ndash me dorë, ndash pa dorë. Në këtë seancë u prezentua dhe raporti vjetor i zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2016. Si pas auditorit të përgjithshëm, aty ka një mal me shkelje. Kemi gjetur pasqyrë pas akt të shpalosjeve të organizatave të nivelit qendror në vlerën mbi 1000 euro. Mospërputhja në mes të raportit vjetor financiar dhe raporteve individuale të organizatave është rreth 8.8 milion euro. Osmani mes tjera shta se fondi zhvillimi që është për komunat Mitrovizë, Veçanë, Leposavizhë dhe Zubin Potok nuk i përmbahet ligjeve në fuqi. Kjo nxehu të parën e deputetëve të partisë më të madhe në opozitë. Ekzistojnë edhe zyrat e Serbisë për pagesë të tatimit në prunë. Kaq sa i përket kësaj shuarjes së strukturave të paletshme të Edita Tahirit. Pikërisht te kjo pika auditimi, një deputete shfrytëzoi foltore në kuvendit të bëj fushat për bashkëpartiakun e saj Ardi Anxhini, i cili në balotazh është me Mimoza Kusari Lile në Alternativës në garën për të parën në Gjakovës. Unë i tham që 19 nëntori do të tregojnë edhe një herë pra që qeverisja do të udhëheqet nga Ardi Anxhini, sepse është më parimor, është më konkret. Në këtë seancë nuk ishte prezant kryeministri Ramush Haradinaj, por dhe shumica ministrave të kabinetit të tij. Më herët, ekzekutivi ishte zotuar se nuk do të mungojë në seanca plenare.